Arabisch in Porta de Chielit, Tregime de Novellen nga Suleiman Mato. Tregimi, shkrimtari KS i shkruan presidentit. Shkrimtari i njohur KS kishte vite që jetonte i vetmuar në apartamentin e tij të ngushtë midis sa mobileve të vjetra. Gruaja i kishte vdekur. Dy vajzat jetonin larg. Daniela në një qytet të vogël në veri të Italisë dhe Veronika në Athinë. Dhe mbesa që kishte qëndruar te koka gjatë vitit të fundit diku pas të shoqit. Vajzat e merrnin her pas here në telefon dhe luteshin të shkonte pranë tyre, në Greqi ose në Itali, ku të dëshironte ai. Fillimisht ai kishte kundërshtruar prerazi, por pasi kesë mbesës e kuptoi që nuk jetonte dot vetëm. Të dyja vajzat i dërguan plot garancinë për aplikim vize. Ai bëri kërkesë në të dy ambasadat. Vajzave u tha se do të shkonte atje ku do t'i dilte viza më parë. Pa i shkuar ndërmend se të dy ambasadat do t'i kthenin përgjigje negative. U dëshpërua shumë dhe jo vetëm për shkak të vetmisë, por edhe sepse pensioni nuk i dilte as për të bërë ilaçet për beshkat dhe tensionin, të cilat e mundonin prej vitesh. Mendoi të shkruante një letër ministrit të kulturës që të ndërhynte në njërën prej këtyre ambasadave për t'i dhënë një vizë. I nisi letrën e parë, por nuk i kthyen asnjë përgjigje. Vajzat e merrnin çdo ditë në telefon. "Ha babi, ç'bëre për vizën?" Pasi nuk mori përgjigje nga ministri i kulturës, KS i dërgoi një kërkesë ministrit të jashtëm. Qëlloi që letra ra në dorën e një punojse të cila e njihte, kishte lexuar në fëmijëri një libër të tij me tregime. Ajo e mori në telefon qysha të ditë dhe i premtoi se do të interesohej vetë për problemin e tij. Kaluan 10 ditë. Punojësja e ministrisë nuk po e merrte në telefon. Një mëngjes e mori vesh përgjigjen. "Nuk merremi me probleme vizash." Edhe punojësja ishte prekur thellë nga ato përgjigje. Pak ditë më vonë, shkrimtari KS i zonë krizet e veshkave. Për fat ato nuk u zgjatën më tepër se 3 ditë. Kohët e fundit kishte vënë re që edhe këmbët i dritë të sfar. Mendoi se duhet i shkurtonte orët e fundit në romanin e tij. E ndjente veten të trobitur, të vetmuar dhe si të mbyllur pjesërisht në një kafes, nga e cili mund të dilte vetëm kur do ta përcjellnin për në banesën e fundit. Dera e apartamentit të tij trokitë rrallë më rrallë. Trokiste vetëm miqinë tiranase. Pasi kesë mbesës, ajo i merrte ndërresat për t'ia larë në lavatriçën e saj dhe ia sillte te kurozura. I blinte ilaçet në farmaci, i blinte ushqimet. Ditët edhe i shtytë disi, duke u marrë me romanin mbi të cilin kishte gati një vit që punonte. Por netët i dilte gjumi dhe orët të tëra bisedonte me të vdekurit. I ulur në koltukun e tij të vjetruar, pranë tavolinës së punës, me letrat e shpërndara sa ndej këndej, mendoi të shkruante një letër presidentit. Kishte besim se ai do ta ndihmonte. Jo thjesht si një shkrimtar i njohur, por dhe për shkak të një njohje të vjetër me tatin e tij. U përkun me një letër të bardhë. Hodhi fjalën e parë, por nuk i pëlqeu. Ju dukën fjalë jashtë karakterit të tij. Dhe pse ti servilosej ai shumë këtë njeriu? Për hir të një vize? Në fund të fundit, largimin nga Deu tani në pleqëri, ai e përjetonte si një vdekje, e cila mund të quhet e vdekje harruar. "Jo, nuk do t'i shkruaj," mendoi. "Këtu do të vdes." Dhe kë kafas me mobilje të dala jashtë mode, dhe të më nxjerrin kur të vinë të më gjejnë, kushdo që të vijë, për të më çuar për në banesën e përjetshme. "Ju lutem, më ndihmoni të ngrys ditët e fundit e vajzat e mia. Kërkesa duhet të mbështjellë me ca fjalë kortezie, si për shembull, kam kënaqësinë e veçantë që po ju shkruaj, juve zoti president, ose duke shprehur njëkohësisht edhe konsideratën time të lartë, të lartë dhe të thellë, për ju, zoti president, për ato që ju, i nderuari president, jeni duke bërë në të mirë të Dheut dhe të popullit tim, ose duke ju uruar suksese në detyrën tua të shenjtë më të mirë të vendit dhe popullit për të ardhmen tonë dhe të fëmijëve tanë, duke shprehur respektin tim të thellë, ose të jashtëzakonshëm për ju, zoti president." "Jo, jo, jo." Tatin e presidentit e kishte njohur në moshë të re, në qytetin e tij të lindjes. E mbante mend dhe presidentin e vogël, djaloshin se Shkan, të cilit do t'i rasiste një ditë të bukur të bëhej president. E që rëndësi kishte kjo? A i tashmë ishte president dhe duhej vlerësuar si i tillë. "I nderuar president." "Jo, shumë i nderuar zoti president." "Jo, jo, jo." "Shkruaj i hiqviz, shkruaj i hiqviz." U çudit me veten e tij. Gjatë jetës së tij,
kishte shkruar shumë poezi, romane, drama dhe skenarde, nuk kishte në gjendje të shkruante një letër kaq të thjeshtë, të cilën çdo avokat ose noter do ta kishte shkruar në çast dhe më mirë se ai. Ditën tjetër, duke menduar se kishte qëllosur diçka, e mbylli zarfin dhe nisi për në presidencë. Letra mbriti në zyrën e sekretares së tij 3 ditë me vonesë. Sekretaria nuk e hapi fare zarfin. Sa e pa se kujt i drejtoi, dorëzoi te zyra pritjes së popullit. Ishte ditë e premte. Një punonjës i presidencës, i cili kishte vite që punonte në zyrën e letrave, kur pa emrin e shkrimtarit të njohur mbi zarf, u bë kryeshtar dhe hapi. "Ej, mos është ndonjë shaka?" tha ai duke zgjatur letrën shefit të tij. "Unë di që shkrimtari KS ka vite që ka vdekur. Madje më ka thënë që i ka vdekur në Itali." Shefi i tij, një djalë i ri, kollarisur dhe i qetur sipas modës, e pranoi pas një mëdyshje versionin e vdekjes së tij. Presidenti ato ditë ndodhte me pushimet. Çfarë shqetësoni? Të dielën, të gjitha gazetat e ditës, si dhe të gjitha mediat e televizive, dhan lajmin e hidhur. Shkrimtari KS kishte ndëruar jetë, i vetëm dhe i braktisur nga të gjithë në banesën e tij në periferi të qytetit. Dita e varrimit takoi Hana. Atë mëngjes në sallën e lidhjes së shkrimtarëve me rastin e përcjelljes së eshtrave të tij për në banesën e përjetshme, u bë një ceremoni martështore. Erdhën dhe qarkuan rreth trupit të tij pa jetë shkrimtar dhe artist, përfaqësues të pushtetit, të partive dhe të organizatave të ndryshme jo qeveritare. Ata që kujtonin ishin përzier me ata që kishin haruar prekosh, të parët që parakaluan pranë trupit të tij të pajetë ishin veshur me kostume e tyre të shtrenjta, dukeshin shumë të prekur se të parët dhe më të vetmendshëm ndaj kamerave televizive. Në orën 12, në shoqërimin e fotoreporterëve dhe kamerave të shumta televizive, trupin e tij të mbuluar me kurora të shndritshme shtetërore e përcollën për në vareza. Kostum shtrenjtët ishin përsëri të parët që dukeshin në ballë të korteshit mortor. Ata ishin përsëri të parët që thanë mbi varr fjalët e rastit rreth pas pavdiktësisë së veprës dhe kujtimit të tij. Ata ishin të parët që hodhën mbi të nga një grushtë dhe duke u larguar përjetësisht drejt detyrave të tyre luksoze. Në orët e lajmeve, ata u dukën sërish para kamerave. Presidentit e të tanë gjendej në Vlorë, në vilën e vet rezidenciale.